Përshëndetje sigurisht nderuar televizionin publik Kosovës. Emisionin aktual sot e zhvillojmë nga studio RTK-s, ndërsa temë kemi ditën ndërkombëtare të përkujtimit të viktimave të Holokaustit që shënon edhe 77 vjetorin e shlirimit të kampit të Auschwitzit nga forcat aleate. Po ashtu do të bisedojmë edhe për historitë shqiptare që shpëtuan hebrejt gjatë luftës së dytë botërore, duke dëshmuar mirësi njerëzore dhe traditën unike shqiptare të besës. Të gjitha këto do të bisedojmë me të ftuarin tim, Lek Reznicin, autori i librit Dokumente për Hebrejn në arkivin e familjes Reznici. Përshëndetje Lek, mirë se vjen në studion e RTK-s në emisionin aktual. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Është gjithmonë kënaqësi me bisedu me ty. Tym direkt në temë, i nderuar Lek. Janë mbushur, janë bërë 77 vjet faktikisht nga çlirimi i kampit të përqendrimit të Auschwitzit nga forcat aleate në krye me ato amerikane. Dhe sa ma shumë kohë që kalon, kemi kohë, ma shumë të reflektojmë për atë të kaluar, por edhe për kontributin e shqiptarve, sa do pak në shpëtimin e hebrejnëve gjatë luftës dytë botërore, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë. Si e sheti këtë ditë, 77 vjet mas ndime së ofruar nga shqiptarët? Pa dyshim që në një ditë si kjo, kur e tër bota, pra, për kulet para viktimave dhe të gjitha mizorive të cilat u shkaktuan nga nazistët gjatë luftës së dytë botërore në kontinentin e Evropës, kombi shqiptar ka momente krenarie për shkak se tek ne, për dallim nga pjesët e tjera të Evropës, tek kombi shqiptar, pra, hebrejt e përndjekur gjetën strehim dhe shpëtimin. Duke pasur parasysh që zyrtarisht në Shqipëri, para luftës së dytë botërore, ishin të regjistruar 200 hebrej që jetonin, ndërsa pas luftës së dytë ky numër arriti në mbi 2000. Kështu që është vendi i vetëm në Evropë në të cilin pas luftës së dytë është 10 fishuar numri i hebrejve, për dallim pra nga shtetet e tjera ku ishte ulur dhe kishte rënë numri. Kështu që kjo pjesë e historisë megjithëse kërkon vëmendje më të madhe, si kur të studiusve shqiptar, po ashtu edhe të huaj, është një pjesë që nuk është e hulumtuar mjaft dhe sa duhet, dhe mendoj që është koha që duhet të ketë pak më shumë vëmendje. Jo për gjë tjetër, por për shkak se protagonistët e ngjarjeve tashmë kanë filluar të mos jenë më në mesin tonë, dhe kjo vetëm falë dhe si shkak i moshës. Kështu që koha po kalon, ndërkohë duhet pasur parasysh edhe një gjë tjetër që vetë bota po përballet me sfida të tjera, përfshir rritje të antisemitizmit, përfshir rritje të ksenofobisë dhe racizmit dhe thjesht të rritjes së dallimeve. Edhe mendoj që kjo do të ishte një shembull i mirë për mbar botën që të përdoret kundër zhvillimeve aktuale. Ta bëj një pyetje. Sikur ta kishe patur përballë një person i cili nuk ka histori, nuk di histori për shqiptarët që i kanë ndihmuar hebrejt. Si ja kishe shpjeguar ti me pak fjalë për shembull sakrificën që e kanë bërë shqiptarët duke e ditë se mund ta psojnë edhe ata? Ndoshta edhe më rënd se sa vetë hebrejt që i kanë vendosë, i kanë dërguar për kampet për qëndrimit. Si ja kishe thënë një personi këtë? Si ja kishe shpjeguar këtë? Ta që i sakrificë këtë ndim që e kanë dhënë shqiptarët gjatë luftës së dytë. Unë e quaj fisnikri. Si do që tjetë në një pytje të këtilë, mendoj që përgjigja do të ishte dhe do të mundohësha që ta shpjegoja me fenomenin e besës. Përshkak se besa është ajo që ka luajtur rolin kryesor përsa i përket shpëtimit të hebrejve. Duhet ditur po ashtu rrethanat në për të cilat kanë jetuar shqiptarët gjatë luftës së dytë botërore, por edhe më përpara, pra kur kanë filluar lëvizjet naziste. Duhet ditur që kombi shqiptar, vetëmërisht tazi ishte shliruar nga perandoria osmane, kishte përfunduar lufta parë botërore, ndërtimi i shtetit të pavarur shqiptar, trojet e tjera të mbetura në shtetet për rreth, kështu që vetë populli shqiptar ishte duke u sfiduar me vetë vështirësit e egzistencës, duhet ditu që shkala analfabetizmit ka qenë ekstreme, dhe po ashtu varfëria, kështu që nuk është që ka qenë një komb i me mirëqenje të lartë, me edukim dhe shkollim, dhe të them ndoshta, edhe me vedijes se në fakt që ka është plotësisht duke ndodhur në përbot,
kundër hebrejve apo kundër një populli të caktuar, por është fenomeni i besës, pra që kur dikush është në rrezik, ti e hap shtëpinë dhe me çdo kusht do ta mbrosh atë dhe fjalën e dhën. Po, kjo më kthen tek ajo fjala që përcillet brez mas brezi, shtëpia e shqiptarit është e Zotit dhe e mikut. Do të thotë është një mjaft një fjali me peshë. E thjesht, por shumë e fuqishme. Sa janë për shemb kombet perëndimore, mi e kuptojnë këtë fjali. Duke ditë se nivellet e ndryshme të zhvillimit kanë edhe çështje tjetër ndaj problemeve. Po ti e përmendë, dhe më thonë se një popull i varfër, jo shumë i edukuar, me gjithë atë e bën një sakrificë. Po. Edhe e bazon në ato që njihet si besa shqiptare. Po sa, si ti ngrën kjo në botën perëndimore ta çoj kur i tregon dikujt? Ndoshta do të mundohesha këtë ta marrë si shambull një artikull që e kam lexuar dhe që ndoshta më së miri për mua e ka përshkruar formën e se si kuptohet i një dikush që nuk është i familjes në shtëpinë e shqiptarit. Është një artikull të cilin e ka shkruar Këshilltarja për çështjet e Ballkanit në Ligën Qytetare Shqiptare Amerikane, Shirley Clois Diogarti, dhe ajo, në një artikull ku përmend besën dhe shpëtimin e hebrejve tek shqiptarët, ajo e përmend edhe konceptin e të ftuarit, të mysafirit në shtëpinë e shqiptarit. Dhe ajo thotë që koncepti i të huajit në shtëpinë e shqiptarit nuk ekziston dhe nuk ka ekzistuar, për shkak se secili që ka hyrë ka qenë mysafir i Zotit shtëpisë. Dhe këtu prap lidhet pra me besën, përderi sa ai është nën kulmin asaj shtëpie, i Zoti i shtëpisë do të bëjë gjithçka, madje do të mund ta sakrifikonte edhe vetë familjen e tij, por të mos e shkel premtimin e dhënë. Dhe kjo ka luetur rol kyç tek shpëtimi i hebrejve për shkak se nuk është se shpëtimi nuk ka qenë individual. Më falni. Por duhet ditur që ka qenë pak më e organizuar. Të marë rastin konkretisht, duke që njën nga pasarësit e një nga shpëtimtarët e shumët të hebrejnve të shqiptarët në Kosovë, nuk është se stërgjyshi im ka qeni vetmi dhe nuk ka mundur vetëm të shpëtonte, por ka pasur të tjerë shpëtimtarë që kanë ndihmua në strehimin dhe sigurimin e transferit të sigurt për në Shqipëri, të hebrejve që arrinin në Kosovë, por po ashtu edhe nuk është se fëmijët e tij nuk e kanë ditur, apo të tjerë të njohur të tij e kanë ditur që dikush është në shtëpi si i njohur. Por po ashtu e kanë ditur që ai u kanë dhënë atyre besën dhe në këtë mënyrë ata nuk do të kishin lejuar që stërgjyshi im të priste në besë atyre të cilë u kishte premtuar. Kur jemi tek besë, kemi këto fotografit bardhëzi që i shohim këtu, na trego pak. Se këto janë kuadrët një projekti. Po të lëmë fol ty më shumë për projektin. Faleminderit, ky është projekti Besa, shqiptarët që kanë shpëtuar hebrejt nga fotografi një indier Norman Gershman. Iniciativa ka ardhur, me që u përmend, iniciativa ka ardhur pikrisht nga ish kongresisti Joseph Diogardi, drejtuesi Ligës Qytetare Shqiptare Amerikane, për shkak se ai është promotori kryesor që kjo histori të njihet në opinionin botror. Dhe në iniciativën e fotografit Norman Gershman, ai ka ardhur në Shqipëri për të hulumtuar familjet që kanë shpëtuar hebrejt, e po ashtu e ka zgjeruar projektin e tij edhe për të hulumtuar edhe në Kosovë, dhe ne si shoqatë e miqësisë Kosovë-Izrael kemi qenë bashkëpunëtor të tij sa i përket edhe të dhënave, megjithatë nuk i ka përfshirë të gjitha familjet për arsye ndoshta teknike. Sido që tjetë është ndër projektet më serioze të cilat kanë promovuar në botë shpëtimin e hebrejve. Dhe emri vetë, pra Besa, do në të thotë shumë. Po, kur jemi tek ajo që e përmendet ti, the antisemitizmi është në rritje, ksenofobia. Si ka mundësi një popull jo shumë i madh i vogël mos ta ketë këtë ndjenjë antisemite, por të jetë i hapur. A ka të bëjë kjo tradita, ndoshta po shkoj pak ma thellë, e përmendim mikun, shtëpinë e Zotit, kanuni, po ndoshta edhe ideja se një pjesë e shqiptarëve musliman janë bektashin. Do thotë ka një koncept më të hapur për tjetrin, ta quaj ashtu, që nuk është pjesë e tyre. Si e shek këtë? Po, pa dyshim që edhe identiteti bektashi ka pasur rolin kyç, sidomos në Shqipëri, saj përket shpëtimit e hebrejve dhe kontributi i babait të asaj kohe është i jashtëzakonshëm, por ka edhe rrethana të tjera.
dy editur që shqiptarët jetojnë, pra bashkjetojnë me të gjitha fet. Kështu që kjo ka luetur rolin kryesor, për shkak se gjithmonë identitetin ton, dhe këtë mundohem gjithmonë ta shpjegoj, për shkak se tek identiteti jon nuk ka pasur rol asnjëherë identiteti fetar, për sa më tepër identiteti etnik, po flas edhe për hapësirën se ku jetojmë në Ballkan, për dallim nga vende të ndryshme të botës ku ndoshta mund të jetë anasjelltas. Dhe kjo ka luetur rol po ashtu. Një, duke qenë një shoqëri post-otomane, por me shekuj nën perandorin osmane, duhet ditur që edhe ajo si një perandori ka pasur shumë komunitetet të cilat kanë jetuar në një forma apo tjetër, por si do që tjetë populli unë gjithmon ka jetuar në një harmoni fetare, edhe kjo ka bërë që të mos shihen si të tjerë apo të ndryshëm hebrejnë, përsa janë shikuar si të rezikuar dhe të cilve duhet ndihmuar në kohë të vështira për shkak se thjesht, po përndiqen për sepse po konsiderohen tjerë, po konsiderohen të ndryshëm, gjë që për mentalitetin tonë sado, si që përmenda me herat, mund të kemi qenë si shoqëri më analfabete, e pashkulluar, prap ka luetur rol shpëtimi jetës. Po, edhe për, jemi duke folë për thënë një rjetë faktikisht, në mesin i rjetë i familjeve shqiptare që i kanë ndihmu atyre hebrej ose individve hebrej, ma dje familja jote dhe familja Shar janë dekoruar edhe nga shteti Izraelit. Na trego pak tashti, si kanë ndohë këto kontaktet e para dhe sa vjetë mas luftë është majtë kjo se shqiptarët nuk e kanë bërë këtë për të lavdru, pa e kanë bërë për të ndihmu një qenje tjetër njerëzore, njerëzve tjerë. Ma sa viteve ka fillu mu bo publike kjo informat, dhe më thonë, edhe si keni përjetu ndarën e dekoratës nga shteti Izraelit? Po, shumë shpejt do të mundohem t'i përmbledhi të gjithë këtë periudhë të cilës për i referoheni. Kemi ko, më nëshme... Me... Faleminderit. Ndoshta, një nga rastet më të, me që e përmendë, dëshirë edhe të përshëndes familjen Shari dhe të gjitha familjet e tjera shpëtimtare. Sa i përket pjesës zbulimit dhe hulumtimit të kësaj pjesë të historisë dhe se si është zhvilluar ndër vite, kryesisht të gjitha këto histori kanë mbetur në bisedat dhe si çështje familjare, apo si rrëfime familjare. Për shembull, unë që i vogël, kam ditur që stërgjyshi im, Aslani, ka pasur disa miq hebrej, por asnjëherë nuk i kam ditur unë detajet se për çka bëhet fjalë. Dhe aq më tepër nuk më ka shkuar mendja që ka qenë shpëtimi i jetës në kohë rreziku. Një nga shembujt të cilët gjithmonë e përmendi sa i përket se pse vetëm kaq vonë është filluar që të flitet për këtë, ka të bëjë pikëpari me rrethanat nëpër të cilat kemi jetuar. Në Shqipëri, zbulimi i historisë së shpëtimit të hebrejve është bërë në vitin 1990, kur dy kongresistët amerikan, Joseph Diogardi dhe Tom Lantos, i cili për më tepër ka qenë i mbijetuar i Holokaustit që ka arritur të bëhet antar i Kongresit amerikan, e vizitojnë diktatorin e fundit të Shqipërisë Ramiz Alin. Edhe natyrisht që në një tension të tillë, pra kur ishte shtuar presioni për rënjen e komunizmit nëpër të gjitha vendet e bllokut lindor, një vizitë e tillë shihej po ashtu si një formë presioni, pra që të demokratizohet Shqipëria dhe të lejoheshin zgjedhjet e lira. Si pjesë të bisedës, diktatori shqiptar e përmend, kur e kupton që Tom Lantos është hebre, e përmend që ju e dini që shqiptarët i kanë mbrojtur hebrejt. Dhe këta habiten, sepse nuk e kanë ditur, edhe pastaj ajo prezanton dokumentet e arkivave shqiptare. Dhe këta i marrin ato dokumenta dhe i dërkojnë me njëherë në Izrael, në Institutin për Kujtimor të Holokaustit në Yad Vashem, dhe vërtetohet fjalë për fjalë që është e vërtetë. Dhe kjo ka ndodhur pra me Shqipërinë, por me Kosovën ka ndodhur më pas, pra pas vitit 99, dhe kryesisht ka ndodhur pas kontakteve që kemi pasur, sa i përket edhe projektit BESA që e përmendëm më herët. Kjo ishte se si ka filluar zbulimi. Por një shembull që dëshiroj ta përmend është rasti për shembull i një nga shpëtimtarëve më të mëdhenj të hebrejve, që është Halim Spahia, një tregtar i shquar dhe advokator i çështjes sonë kombëtare, i cili ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm në shpëtimin e hebrejve, duke dhënë në dispozicion
të gjitha pronat e ti, si në Kosovë, si në Shqipëri, sa i përket strehimit të hebrejve. Por, me të përfundua lufta e dytë botërore, në vitin 46, ai ekzekutohet për shkak të ideve të ti dhe për shkak të qëndrimeve të ti për çështjen tonë kombëtare. Dhe pastaj familja e ti kalon në për kalvarin e vuajtjeve nga një familje e pasur, ata fillojnë të kenë vështirësi të mëdha ekonomike, duhet të ikin nga Kosova për shkak se ishin familja e ti e të tjera. Kështu që në pika të shkurta, ky është shembulli i cili shpjegon ndoshta më së miri se pse kjo pjesë e historisë ka mbetur si e mbuluar, si e pasbuluar, për shkak se po shqiptarët i shpëtuan hebrejt ose kontribuan në shpëtimin e hebrejve gjatë luftës së dytë botërore, po njerë me të përfunduar lufta e dytë botërore, shqiptarët ram vet në vështirësi të tjera ku duhej të luftonin për ekzistencën e tyre. Edhe nuk mund të vazhdoj komunikimi. Pikrisht jo vetëm ajo, pas nuk mund të kujtohej tani që të mendonin se çka kemi bërë pak vite më përpara për shkak se ishim vet në... E për sa familje bëhet fjalë, dhe më thonë, deri më tani, 20, 30, 40, sa kanë qenë të organizume në këtë rjetin e strehimit të hebrejve? Po tash një numër fiksun asnjëherë. Prafërsisht, po themi, dhe më thonë, nga ajo që kemë rritë me gjithë. Po, prafërsisht, numri është rreth 30, deri më tani, por unë gjithmonë hezitoj që të jap një numër përfundimtar, për shkak se duke vazhduar hulumtimin, po gjej edhe familje të tjera të cilat kanë kontribuar në një formë apo tjetër, për shembull. Mund të jetë një familje e cila i ka njohur hebrejt fillimisht, por në kohë rreziku ta zëm, rasti i familjes sonë. Në kohë rreziku, kur për shembull stërgjyshit i kanë lajmëruar që shikos se do të fillojnë tani dhe të kontrollojnë në për këtë pjesë dhe atëherë shpëtimi, familja jonë ka jetuar në Deçan dhe shpëtimi e hebrejve ka ndodhur në Deçan, ai pastaj i ka larguar ata në për disa fshatra të tjera, duke veshur veshje kombëtare, pra tradicionale tonat, edhe i kanë mbajtur për 2-3 ditë në fshatrat për rreth. Dhe pastaj kur ka i kaluar rreziku pra i kontrollit për hebrejt, ata janë kthyer në shtëpinë tonë. Kështu që një familje tjetër ka qenë e cila i ka mbajtur ata dhe ka kontribuar me po të njëjtin rrezik, sepse ka qenë faza kur kontrolloheshin. Po, përpara pushkatimit, po, domethënë të kanë zer, ata i kanë marrë dhe familjen strehuese i kanë ekzekutuar. Domethënë ka qenë një rrezik i madh, jo vetëm për individin, por edhe për rrethin e tij, familjen. Po, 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 po këtu prapë është ajo besa. Po. E, në cila ka qenë fuqi? Rajona, Spikat, Dugaxhini, apo flasim për edhe për fushën e Kosovës, rrafshin e Kosovës, cilat zona kanë qenë? Keni informat për këtë? Kam informata dhe mund të përgjigjem që gjithandej në për Kosovë ka ndodhë shpëtimi. Pavarësisht se në cilat pjesë pra ka qenë, kanë qenë duke jetuar, ta zëmë qoftë në Kosovë, në pjesën lindore të Kosovës, ku ka qenë pushtimi bulgar, apo pjesa tjetër e Kosovës, që ka qenë fillimisht pushtimi italian dhe më pas kapitullimit të Italisë, pushtimi nazis-gjerman, gjithmonë ka qenë kontributi, nuk mund të matet se ku ka qenë më i madh. Synimi në përgjithësi ka qenë që të mundësohet kalimi në Shqipëri, për shkak se në Shqipëri ishin të sigurt. Kështu që nga cila do pjesë vinin, pjesë të Evropës po flas, cila do shtete të Ballkanit, synimi ishte që të arrinin deri në Kosovë për të kaluar në Shqipëri. Hebreu më i famshëm për atë ku Albert Einstein ka ikë në Amerikë me pasaportë të mbretërisë shqiptare, madje. Cili edhe e ka shfrytzu ta themat mundësi, por du më këthy pak tek momenti kur ti ke fillu me e kuptu ose me të rëgu mandetaj familjarët për kontributin e familjes tënde sa i përket strehimit të hebrejve. Si e kanë thonë, dhe më thonë, kur i keni fillu me i bo bisedat mirë ma serioze, a kanë qenë vetëdijshëm për rrezikun cilin kanë hi? Apo thjesht dashuria për minimu tjetrit kam bizotru në bizit gjithka, qoftë edhe rrezikut për jetë. Tani edhe kjo pjesa se si e kam kuptuarun, lidhet edhe me historinë tonë të re. Vo flasë për mua personalisht. Gjatë luftës në Kosovë, në vitin 99, ne ishim refugjat në Maqedoni, edhe një dit e kuptojmë që përna kërkon dikush nga Izraeli, që të shkojmë ne tani të jetojmë në Izrael. Dhe gjatë bisedës, gjyshi shkon edhe i kontakton përfaqësuesit e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Izraelit që ishin të angazhuar edhe sa i përket refugjatëve që vinin nga Kosova atje.
edhe e kupton që tani neve po na kërkon mbesa e njërit prej hebrejve të shpëtuar, e cila tani jeton në Izrael, Dr. Rahel Levi Drumer, të cilin ne e thrasim Shelly, dhe ajo është mbesa e Dr. Haima Bravaneli, të cilin e ka kishte shpëtuar stërgjyshi gjatë luftës së dytë botërore, dhe ajo kërkon të familjen tonë, pra që të na ndihmon të neve tani, që jemi familja që dikur i kishte ndihmuar familjes së saj. Dhe duke mos ditur asgjë se unë atyre kam qenë shumë i ri, duke mos ditur asgjë saj për këtë kësaj pjesë të historisë, ka qenë pyetja më e thjeshtë që e kam bërë gjyshit, kush është kjo grua nga Izraeli që po na kërkon tash neve? Edhe pastaj ka filluar të më shpjegoj se është mbesa e doktorit hebrej, i cili edhe ai ka ikur nga lufta edhe kështu në pika të shkurta si më është shpjeguar. Po pastaj me kohë, sidomos edhe pas luftës, duke u angazhuar fillimisht për të ndihmuar gjyshit tim të ndjerë Mustafës në punët dhe aktivitetin me të ndjerën Gjangyli Eliazi në Shoshatën e Miqësisë Kosovë-Izrael, kam filluar që të përfshijem më tepër dhe pastaj kam kuptuar edhe detajet se si ka ndodhur shpëtimi. Kështu që... Si e ke përjetu këtë pjesë të historisë familjes? Sepse në një rrethon pak më pak të kujdesme, qofte, qofte dhe zonja nga Izraeli kanë mujtë mos me egzistu, dhe më thonë, mi kapë edhe nuk ka histori. Se ke marë për sipër edhe mi e tregu në liber. Po. Më thonë, ketë ato gojdhana, ketë ato fotografi, ketë ato shënime, që ke pas qofte familje, qofte këtjerë, ti ke vendosë me qitë në liber. Unë kam ardhur në përfundimin që tani unë personalisht në këndvështrimin tim si stërnipi Aslan Rezniqit, por pa dyshim që të gjithë shpëtimtarët mendoj që e kam pasur këtë, ka qenë, është gjëja e duhur që duhet bërë, të shpëtohet jeta e njeriut. Dhe nuk mendoj se cili do tjetër kishte menduar, ka menduar ndryshe, kur ka qenë duke u balafaquar me rrethana të tilla, kur ka marrë vendimin që të ndihmoj hebrejve, për shkak se është gjëja e duhur që duhet bërë. Duke ditur edhe se si pastaj ndodhën edhe rrethanat e tjera, unë mendoj që në përgjithësi edhe shoqëria jonë e ka këtë koncept të menduarit. Kështu që në rrethana rreziku, tjetri duhet ndihmuar për shkak se është gjëja e duhur që duhet bërë. Dhe kjo mendoj është ajo që i ka përcjell të gjithë këta në historinë e shpëtimit. Po, edhe ti e ke përmbledh këto informata në libër. Do të thonë, po. Sa çfarë rëndësie ka për ty? Se na folëm, dhe më thonë, nuk ka qenë dhe në fillim në dhjetave e folur kjo temë, te e ke, dhe më thonë, këtë librin, këtë dokumente për hebrejt gjatë dhe pas luftës së dytë botërore në arkivin e familjes Rezniqi, edhe një duke dhe një kontribut në këtë drejtim. Sa është me rëndësi, jo vetëm mi e botu, por edhe mi e përcjellë fjallën tek gjenerata tjera, por edhe tek institucionet përkatëse, për shembull në Izrael, të cilat ti kenë gjitha informatat për atë se çfarë ka bërë populli shqiptar dhe çka përfaqëson kjo besa populli shqiptar. Po. Tani me që u përmendën, po janë dy dimensione. Një e para është sepse kjo në fakt është edhe tema ime e punimit master në arkivistik, për shkak se synimi im ka qenë që të gjitha këto informata që i kishim grumbulluar në kuadër të shoqatës për shpëtimin e hebrejve, të mos mbesin vetëm si arkiva private, të cilat janë në sirtarin tim, por të shohin dritën e opinionit, por edhe të botës akademike. Kështu që kushdo, si në studiuesit shqiptar, si kurse të huaj, të mund të kenë burime kredibile saj përket kësaj pjese të historisë, përshka këse nuk mund gjithçka të bazohet vetëm në rëfime, por duhet bazuar edhe në dokumente autentike, në fotografi. Dhe kjo është një kontribut i vogël që jam munduar ta jap. Fillimisht tema ime e masterit ka qenë shumë e përgjithësuar shpëtimi i hebrejve tek shqiptarët, për shkak se jam munduar që ti mbulloj të gjitha. Po pastaj me sugjerimin e mentorit në arkivin e familjes tande. Po, për shkak se në arkivin e familjes tonë ka shumë dokumente dhe arkiva, edhe rrëfime, edhe dëshmi, saj përket shpëtimit të hebrejve edhe për familjet e tjera. Dhe këtë mundohem tani, me që edhe jam për një kohë me qëndrim në
Izrael për studime të doktoratës pikrisht për këtë fush, është për shkak se mundohem që të gjitha këto të kenë rastin dhe të shkojnë si dokumente dhe fakte atje. Dhe më thonë, faktikisht po e zërën këtë temë në doktorat. Po. Me të njëjtin titull, apo na fal pak për të, dhe më thonë, ku do me dalë me të, qka do me nxjerë në dritë, apo do me konsultu ma shumë arkivat ashtë për këtë qështje? Tani, kjo është një kush... Atë sa mund të regosh, dhe më thonë, për fillimin që duke. Po mirë, synimi im, ajo i cili është praj, dhe fokusi im është që të gjitha këto hulumtime që janë bërë, të cilat janë unike përshka këse nuk janë tek dikush tjetër, apo nuk i ka bërë dikush tjetër, të kenë të shohin dritën në fushën akademike, edhe që bota të shohë edhe të mësoj më tepër për këtë pjesë të historisë vendit tonë, të cilën ndoshta edhe ne shumë pak e njohim, dhe duke qenë i fokusuar që duhet dhe mendoj që duhet vazhduar hulumtimi dhe i kësaj pjese të historisë, ky është ajo të cilën unë pomundohem që ta jap kontributin, pra që bota të mësoj më tepër për këtë pjesë të historisë të shpëtimit e ebrejve. Po, vazh do të lutem. Jo, e fundit ishtë, desha të përmbyllë këtë vetëm me atë se bota e një kontributin e shtetit shqiptar dhe shpëtimin në Shqipëri. Por duhet ditur që kanë qenë pikrisht shqiptarët nga Kosova, ata të cilët e kanë mundësuar kalimin e sigur të ebrejve për në Shqipëri, sepse në atë kohë s'ka pas aeroplana, apo mjetet të tjera të transportit për të arritur në Shqipëri. Mjetet primitive të transportit. Po si do që të jetë, dikush i ka realizuar dhe mundësuar... I ka vendos në funksion, e ka komunikum e diken, ka vënu një lidhje, një komunikim, por kështë studimi i doktoratës, a me ndonë se mund tjetë edhe bazë, ndoshta edhe në kuadrë të UPS të hapit departamenti, ta që e shtu studimeve hebraike, ose edhe gjua, sepse kemi departamentin e orientalistike që e qumë, që e flitit për atë pjesë të botës, por kjo mund shërbej edhe si një vazhdimësi që edhe gjeneratët e reja, jo vetëm t'i ledzojnë për nga kurioziteti, po dhe t'a studionë. Si e shakët si mundësi, ndoshta mi e dhonë këtë këtë informat, këtë këtë kontribut që e kanë dhonë shqiptartë e Kosovës tjetë edhe institucionalizumë në kuadrë të universitetit. Po, pa dyshim, mendoj që do t'ishte vendimi dur, tani se si do të emërtohej, apo në cilin departament, me gjithatë, pa dyshim, është në interesin tonë përshka këdhe të edukimit të gjeneratave të reja, për historinë se që ka ndodhur në të vërtet në vendin tonë. Dhe prapë, që të mësë mbetem vetëm rëfime familjare. Për shumë, unë e një dikëj cili ka... Dhe i kanë bajtur disa ebreje, dhe ti kur shkon të pishnë të një kafe apo për vizit, ata fillojnë dhe ta tregojnë edhe përfundon me aqë. Jo, sepse këto janë shembuj... Po kam qef pak me të pytë. Sa është sfiduse, sa ka qenë sfiduse për temën të anët masterit me gjithë burime? Ti ke një të kalume si gazetar prezentus, unë jem gazetar, kur dona me bo një shkrem ose një raport ose një kronik, konsultojnë burime të shkrume, njerëz. Sa ke pas sfiduse me taku njerëz që në realitet kanë kontribu për mbrojtën dhe strehimin e hebrejve, kur dhjetë që kjo ka ndodhë, lufta 2 botënore faktikisht ka përfundu me shlirimin e Auschwitzit, ta quaj ashtu, para 7-7 vjetëve. Dhe tani njerëzit që mojnë men mund mos jenë mesin tonë, si të gjyshit Arslani, por ndoshta ka dhe në një që ka mbetë gjallë. Sa ke pas fiduse me i taku njerëz të cilët me dorën e vetë e kanë bo një veprim? Jo thjesht e kanë përcjell fjallin tek një tjetër e tek një tjetër. Fatmirësisht, përgjigjen në kësaj pytje dhe ta ndërlidhi me atë që unë kam trashëguar po ashtu një punë të madhe, që është bërë para se unë të kyqem në këtë fush. Një punë të madhe të hulumtimit, të cilën e ka filluar qysh në vitet 70, ndjera Gjangyle Iljazi, një hulumtuse, më bjeta përmend, përshka këse e di edhe ju që e njihni, sepse në një edicion të emision... Kemi njohër, po,
e keni pasur edhe në emision. Kështu që ajo ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm dhe më të madhin, sa i përket hulumtimit dhe dokumentimit të familjeve shqiptare që i kanë shpëtuar hebrejt. Natyrisht që më pas edhe me bashkëngjitjen e gjyshit dhe pastaj së bashku duke njohur edhe familjet e tjera si që kanë kontribuar në shpëtim, ata kanë vizituar dhe kanë intervistuar, kanë regjistruar rëfimet e dorës së parë, pra të vetë shpëtimtarëve derisa kanë qenë gjallë, kryesisht deri në mesin e viteve 90. Dhe unë punën që kur jam me inkuadrimin tim, një pjesë e madhe e punës tashmë ishte bërë. Ajo tjetra është që me zbulimin e rasteve të reja, sepse si që përmenda, unë hezitoj të jap një numër, sepse gjithmonë jemi duke zbuluar edhe rastet e tjera. Gjithmonë një vegës tjetër, që qënë një drejtim tjetër e kështu më radhë. Po, pikrisht. Shtu që për fat të mirë, të gjitha këto sfidat prej fillestari, apo sfidat nga duke për të mos pasur, ndoshta kur nuk ke një huri të mjaftueshme dhe pastaj duhet të fillosh që ta kuptosh historinë se si ka ndodhur, përderi sa dikush nuk ta thot, dhe sa mund të jetë ajo argumentuese, sa mund të jetë si fakt, sa mund të jetë e vërtet, të gjitha këto kam pasur fatin që bazën ma ka dhënë tjetër kush, si që përmenda dy personat, pra Gjangyli Eliazi edhe gjyshi im, punën e të cilve pastaj unë vetëm jam kyqur dhe kam vazhduar më tutje. Kështu që nuk është se ka qenë shumë sfiduse saj përket gjetjes dhe hulumtimit. Sfiduse mund të konsideroj vetëm kohën, përshka këse nuk janë, por kryesisht dhe fatmirësisht shumicës së shpëtimtarve kemi arritur që tu marim rëfimet. Kur flasim për informatat në arkive, ndryshëm, a ka pas informata që i ke përfshi, më thënë, në arkivin e Kosovës, Prishtines, në qytetit tjetër, apo themi janë të vëbekt se për këtë fejteme? Po, janë shumë të vëbekt edhe qka kam përdorur nga arkivat, jo të Kosovës, kanë qenë vetëm pak të Shqipëris dhe atë më te për të cilat u referohen autor të tjerë. Ka qenë, për mua referenca kryesore saj përket kësaj është studiuesi dhe historiani Noel Malcolm, i cili në librin e tij Kosova një histori e shkurtër përshkruan shumë mirë dhe shumë të dokumentuar historinë dhe rrethanat që kanë qenë në Kosovë, e po ashtu një nga studiuesit i cili ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm qysh në fillimet e zbulimit të kësaj historie, është indieri profesori Apostol Kotani nga Tirana, dhe ai në librin e tij ka pasur disa botime sa i përket marrëdhënieve të shqiptarëve dhe hebrejve, por në librin e tij shqiptarët dhe hebrejt ai përmend edhe specifika të cilat më kanë shërbyer si referenca shumë të mira dhe të sakta e kredibile për punimin tim të masterit që kam pasur. Megjithatë, arkivat kërkojnë edhe më tepër punë. Në Kosovë kam vizituar disa herë arkivat, nuk është se kam gjetur shumë për rrethanat e tjera prapë. Po në Izrael, për shkak, a ke mujtë me atje me gjetë diçka? Atje janë muzeume të ndryshme të Holokaustit. Çka thonë ata për shqiptarët, më thonë? Çfarë informata kanë për momentin që i prezantojnë? Edhe a ka diçka për besën shqiptare, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, që reflekton në memorin e tyre kolektive. Pra dhe shëndivit dhe dihet. Tani konkretisht, kur kam qenë, kur kam vizituar muzeon më të madhë të hebrejnëve, jo i Holokausit, por është muzeon më i madhë i hebrejnëve, që është në Tel Aviv, jam djerë shumë krenar, kur tek pjesa e ku përshkruhej për komunitetet që kanë jetuar në Evropë dhe që janë zhdukur duke u ndërlidhur pra me luftën e dytë botërore dhe me Holokaustin, jam ndjerë shumë krenar kur në këtë muze, pra më të madhin, përmendet specifikisht që në Shqipëri numri është i vetmi vend ku numri është 10 fishuar. Kështu që janë momentet të këtilla të cilat të bëjnë të ndihesh krenar, ta shumë si një shqiptar që shkova atje, edhe po haskat. Kështu që është e dokumentuar zyrtarisht kjo, por unë prap mendoj që duhet ne të bëjmë më shumë në promovim. Projekti Besa, për shambull, ka qenë një projekt mjaft
serios dhe është i qasëm madje edhe në institucione atje, me koleksionin online, sido që të jetë ka pasur edhe ndoshta iniciativa më të vogla, që jemi munduar të japim një kontribut qoftë me prezantime të ndryshme atje apo kështu, por ka ende shumë punë për të bërë. Po, mbetet pjesë e pahulumtuar për shkak të rrethanave për të cilat kanë jetuar shqiptarët. Në Kosovë për periudhën e Jugosllavisë, por jo vetëm atë, i kemi edhe vitet 90, pra të vuajtjeve të popullit shqiptar në Kosovë, të cilat e kanë ndryshuar plotësisht rrethanat tek ne, edhe padyshim në Shqipëri, për shkak se Shqipëria ka qenë mbyllur. Si Kosova dhe Izraeli tashmë kanë marrëdhënie diplomatike, kanë njohë njëri tjetrin, ambasada është hapë në Kosovës në Jeruzalem. Si e përjetojnë ata Kosovën? Sa kanë informata për Kosovën e sotme? Dhe më thonë, jo për atë Kosovën për para pavarësisë ose për Kosovën në ishë Jugoslavi, ku ju të regonë për shemë të se shqiptar nga Kosovë, qëfar përgjigje merë, qëfar reagimi merë? A ka përfundua lufta të ju? Më pysim vazhdimisht. Do më thënë edhe pas po thuaj se 23 vjetësh. Përshkak se kjo është ajo që ka bërë jahonë vendi jonë. Nuk është se kanë informata të mjaftueshme. Jemi një vend i vogël në nga dishullin balkanik. Tani edhe varësisht prej ndoshta edhe lidhjeve që i kanë ata me Evropën, duke ditur që shumë prej banorëve të Izraelit janë me prejardhje nga shtetet të ndryshme të Evropës, kështu që në një forma po tjetër kanë mundur të dëgjojnë edhe për ish Jugosllavinë dhe pastaj për shpërbërjen e saj dhe cilat njësi e kështu, por ka edhe të tjerë që as nuk e din se ku i bie. Varësisht nga interesimi, kështu që... Po, dhe më thonë, si ta kënë interesin. Një pytje për fundë, që në minutat e fundit, në këtë 7 vjetorë, shtërimit të Auschwitzit, ditës përkujtimore të viktimave të Holokaustit, çka kështë thonë për kontributin e shqiptarëve? Më thonë, çka kështë thonë opinionit publik të në Kosovë, lidhëm me këta? Për rëndësine këtë një kontribut? Tani, ky është, si që e thash, kontributin që e kanë dhënë familje shqiptare në shpëtimin e hebrejve, gjatë luftës së dytë botërore, është një moment krenarie për neve, për shkak se në kohën kur e tërë bota e civilizuar perëndimore, po persekutonte hebrejt, vetëm për shkak se i konsideronin të ndryshëm të tjerë, populli jonë kishte hapur dyert, me të gjitha mundësitë e tyre, të pakta si që dim, për të ndihmuar dhe për të shpëtuar jetën. Pra, jo vetëm moment krenarie, por unë e mendoj që kjo duhet të shërbeja dhe si shambull, se si duhet të jetojmë e se si duhet të bashkjetojmë me të gjithë. Për shkak se askush nuk ka të drejt që t'ja cenoj apo t'ja mohoj tjetrit lirin vetëm për shkak se në një moment të caktuar historik e ka pushtetin dhe po ka filluar të konsideroj si të ndryshëm. Këtë po e përmend për shkak se edhe ne vetë si shoqëri jemi ballafaquar me sfida dhe vështirësi të tilla, faktikisht jemi ballafaquar me rrezikun e shfarosjes në vitet 98-99 dhe janë shembuj të tillë të cilët duhet të na bëjnë të reflektojmë që të mos përsëriten më. Lek të falenderoj për këtë bised në emisionin aktual, lidhur me shënimin e 77 vjetorit të shlirimit të Auschwitzit, apo që njëhet ndryshe si dita memoriale për kujtimit viktimet të Holokaustit. Faleminderit dhe të urej sukses në doktoratën të anën Izrael. Ju faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Shikues nderuar, ka spedicion e sotëm të emisionit aktual, bisedum për ditën e përkujtimit, ditën ndërkombëtare të përkujtimit të viktimeve të Holokaustit, e cila shënon po ashtu edhe shlirimin e kampit famkeq të përqendrimit të Auschwitzit. Për këtë çështje dhe për mbrojtjen që shqiptarët ja kanë ofruar hebrejve gjatë luftës së dytë botërore, bisedum me të ftuarin tim Lek Reznici. Tani ju ftoj që ndroni me kanalin e parë dhe tretë të televizionit publik Kosovës dhe mirëmbeçje nga Unë Xherxhi.